Atmosfera rallë sportive kërë ju mbrëm në Mitrovicën e Titos, ishen të buar në palatin e sporteve rrjedh 4.000 shikues që të ndjekin këtë duel të rëndësishëm. Të themi se shkallët e palatit qënë të mbushura një orë para fillimit e një numëri madhë adhurusish mbetën jashtë palatit sepse nuk ishte vend për të gjithë. Ambient të tillë sportiv nuk është krijuar shumë vite në qytetin e Minatorëve e mbasi edhe në Krahinë. Bokserët e Trepqës, kampion të ligës së dytë federative grupi jugor, i kryqëzuan kështu dorëzat me ata të Metalcit të Valeves, kampion të ligës së dytë grupi lindor. Për Trepqën, brëmë boksuan. Loshaj, Islami, Ademi, Sylja, Hajani, Hasani, Ibrahimi, Cimili, Beka dhe Mozdiukaj. Dërkaq për Metalcin e Valeves, Markovic, Radmirovic, Gashi, Pavlovic, Tadic, Vukovic, Tomašević, Kostić, Jelić dhe Petarić. Gjyqtar kryesor ishte Miroslav Leovi i Shkupit, gjyqtar ansor Viktor Plavec i Varaždinit, Gjorgje Deneshi i Temerinit dhe Mirko Lakić i Titogradit. Në reportazhin e sotëm do të ndjekim momentet më interesante të dueleve të mbrëmshme. Në kategorin e parë, në kategorin miz, me peshë të bokserve deri në 51 kg, u takuan Ymer Losha i Trepqës dhe Stojan Markovic i Metalcit. Gjyqtar në ring është Leov i Shkupit. Bokseri mysafir, Stojan Mirković, ka brez të bardhë. Në këndin e djast, Ymer Loshaj i Trepqës. Rundi i parë. Një për i bokserve, më të mirë të Trepqës është pikërisht në Loshaj, i cilë njëhet me tempo të pandërprerë, njëhet si luftarak, me tremi vërtet, këtë dëshmoj që në rumbin e parë, kundër Stojan Mirkovicit. Ndërprerat të bokserët Mitrovicas. Pra fillim mirë i bokserëve të Trepqës. Edhe një brejtje interne e Leovit ndaj bokserët Metalce. Sa po zhvillohet rundi i parë i këtij dueli, Losha është duke krijuar përsi, ai gjithnjë është duke i shfrytzuar gabimet e kundërshtarit dhe është shumë preciz gjatë goditjeve. Dhe ja, për atë parë, tani, gjyqtari është i detyruar të numëroj bokserët e Metalcit, Stojan Markovic. Rundi i parë i kategorisë miz, kundërshtar Loshaj dhe Markovic. Me këtë të rame, me këtë boksë, në këto qaste, Loshaj ngriti peshë entuziasmi e nëse 4.000 shikuesve në palatin e sportëve Minatorit të Mitrovicës së Titos. Dhe ja, gjyqtari Leov
është detyruar të ndërprejë këtë duel të pabarabartë dhe Losha i doli fituesi në duelin e parë në kategorinë mizë kundër Stojan Markovicit. Ky është trajneri Dedić, i cili mjaft i ndihmoi edhe Septin Braha, trajner i Prishtinës në përgatitje. Me ndërprerje në rundin e parë, Loshaj në kategori mizë e mundi Markovicin me 2-0 dhe Trepça kaloi në përsi me 2-0. Do të ndjekim tani edhe çastin nga dueli tjetër në radhë në kategorinë Bantam, u takuan Kenan Islami dhe Milovan Radomirović. Gjyqtar në ring është Plavec, Viktor Plavec i Varaždinit, i cili referimin e ka hobi. Po të sjeri i Trepçës është më shtatë gjatë. Vrejtje interne për Milovan Radomirovićin. Edhe në vrejtje, shirë qartës dhe se në shkëtë dhe boks par regull. Dhe ja për e të tretani do të pasoj i vrejtje publike, pra për e të par vrejtje publike për Radomirovićin për parësi, pra për boksirin Mitrovicës Kenan Islami, cilë është dhe të boksirin kërgojnë banta me peshtë të boksirin dhe me 54 kg. Edhe një kërëti, Radomirović është të të boksirin par regu, është të bënë përpjekje që të ndëndoj këndërshtari. Qëllimet e tia i vrejti gjyqtari Viktor Plavec i Varaždinit, i cili është duke në shkuar në vrejti publike. Janë të qashtet të rëndët e parë. Bokserët e Trepçës mjeftë mire filluan duelin në ndërëmshëm në ndërmetacit e Palevës, duelin në kvalifikues për ligën e parë federative. Edhe në direkt Kenan Islamit, i cilë e tiri në taj të zhvilluar 25 duele. Dhe ja, për herë të tretë, pason në vrejtje publike në rundin e parë, kështu që Plavec e diskvalifikoi Milovan Radomirovićin. Në këtë mënyrë, Trepça kaloi në përsi me rezultat 4-0. Pra, dy kategorit më të leta u takuan bokserve të Mitrovicës e Titos, Loshaj, pas ndërprerjes e mundi Markovićin dhe Islami fitoi kundër Radomirovićit. Do të ndjekim tani qasten nga dueli në kategorinë pendel, ku u takuan Hazir Ademi i Trepçës dhe Sokol Gashi i Metalcit, i cili ka brez të bardhë që ta njihni më letë, është në këndin e majt. Gjyqtar në ring është Mirko Lakić i Titogradit, rundi i parë. Boksiri Trepçës Hazir Ademi, si që po shikoni, është duke
hoksuar, gabimisht, mes do kusht po të tënton të qëlloj kundrështarin e ti, cilë është më përvoj, është i sot Gashi, që në metal që edhe nga Prishtina. Hazir Ademi nuk është i përkushtuar sa duhet kujdes mbrojtjes, e që është shumë e rëndësi nuk përshizim duhet në të gjatë, e shikon e shumë është të gjatë, bëpsi e trepqës. Hazir Ademi. Përkundër shumë tentimeve të dy boksierve, boksi i demonstruar në kategorinë pendel me disa Demi dhe Gashit nuk nga që shqipusit, ja shqiponi gjyqtari Lakit që është duke intervenuar shumë shpeshe për shkak të goditjeve të parregullta. Si dhe që tjetë bje në sy loja dhe në vërtet boksi me menquri i aplikuar nga ana e Sokol Gashit, i cili ka brez të bardhë, aja është duke dënuar çdo gabim të boksierit Trepqës. Mirë po që është me rëndësi duhet të themi se boksierit e Trepqës nuk ishin sa duhet të përgatitur. Kjo mëse miri u pa në këtë meq. Në rundin e dytë, Ademin e lëshën forca dhe e të ejbrejën shenjët e para të lodhjes. Ja shëtë një goditje par regull të Ademi dhe përfunderën një parë. Hazir Ademi është lindur në vitin 1997 me boks filloj të mirët në vitin 1982 dhe tani ka 28 duele. Sokol Gashi, talëse të valeve, se kemi në vitin 1970, dhe i tani boksoj 37 meqe. Në duelin në mbrëmshëm, Sokol Gashi me talëse të valeve dëshmoj se teknika e përsosur dhe përgatitja e lartë fizike në boks janë qëndësore për të rrëtë. Mirë po, më mirë për në duelin në duelin. Hazir Ademi në të qast është duke boksuar gjysmë force për të që shqiet se është jakt i lodhur i molisur, jo aq nga goditjet e kundërshtarit, por edhe nga mos përgatitja fizike. Për ata që e nuk vazhduan në punesën në reportajin tonë të themi se në këtë qaste nga dueli i parë kvalifikues në ligën e parë federative të boksit që zhvillon mbrëm Mitrovicën e Titos me disë Trepqës e Metalës të Balevës. Në këtë pendel, po shikoni boksojnë Ademi Trepqës dhe Sokol Gashi i Metalës të Balevës, i cilë në qasë shumë më i mirë se këndështuar e ti. Gashin.
ja tani në këtë qast i molisur nga goditjet, por edhe nga lodhja, pa pritmas Ademi e ktheu shpinën, gjyqtarët Lakiç nuk i mbetë tjetër post i numroj, dhe të ndërprej këtë meq jo të barabartë. Fituarën e parë, bokserët e metalcit e shënuën e përbërën pendel dhe zvogluën e përsinë e treqës në 4-2. Me dorëzimin në rrugën e dytë, pra Sokol Vlashi metalcit të arritë fitojë nga Hazira Demit. Në radhë tani është kategoria lehtë me peshte boksierët deri në 60 kg. Do të shikojmë çaste nga rundi i tretë në këtë kategori. Boksuan Enver Syle i Trepçes me pres të ngjyrë të mbyllte dhe Jovica Pavlović i metalcit me pres të bardhë. Enver Syle është një prej bokserëve më me përvojë, në radhë të Trepçes është 30 vjeçar, deri më tash boksoj më tepër se 200 meqe. Në rundën e parë që themi se njëri tjetëri hulumtuan bokserin, por pashkën bjurë ndo një ramje të fort, të dy për ndryshe e njën si më kautuës të vërtet. Dhe është këtë meqë i parë në kategorinë letë që zgjati për 3 runde. Në rundin e dytë, Pavlović ndëshku me vrejtje publike, pasi që qëlloj Enver Syle në nën brez. Qasë të vështira për jetoj Enver Syle në këtë duel, shije se edhe ky si përse edhe Hazira Demi, edhe shumë edhe bokserët të tjerë nuk është sa duhet të përgatitur për këtë duel të rëndësishëm. Mezi që ndërën të në këndë, Enver Syle e mos përgatitje e ti, sidomos u vret në këtë rund, pra në rundin e tretë. Dhe shikoni pas kësaj goditja ju gjenë në pozitë paf për boksin në knockdown dhe gjyqtari Gjorgje Deneshi i Temerinit për herë të parë i numëroj. Në sajt të boksit të demonstruar Enver Syle vrëm ishte në prag të disvatës, mirë po vetëm dëshira e madhe i përfitore bërë që të qëndroj në këmbë dherë në fund të duelit. Rundi i dytë dhe posa që ishte treti që përdiqni i takoj plëtsishtë Jovica Pavlovićit të metalcit. Fundit të delit. Edhe njëherë, edhe njëherë ka një duhet të një mërët të Enver Syles. Pa nevoj të një reagojnë spektatorit. Dhe në këtë qastë mund të themi se bongo është pëtaj boksierën e Trepçes. Me vendimin e gjyqtarë, ki vetëmi meq në brëmë që përfundoj pa fituosi ishte duelin kategorinë letë midis Enver Syles dhe Jovica Pavlovićit. Rezultati pas përfundimit të këti dueli ishte 5-13 të Trepçes. Të ndjekim tani edhe dy rundet të duelit, një prej dueleve më të mira të meqit e mbrëmshëm në kundërshtar në kategorinë gjysmë belterian Mehmet Haxhani, kapiteni i Trepçes, një prej veteranëve të kësaj skuadre dhe Ante Tadić i metalcit. Mehmet Haxhani ka panel ngjyrë të mbyllte, kurse në panel të bardhë është Ante Tadić. Do të shikojmë rundin e dytë dhe të tretë.
përgjesh të angarin, po shikoni është Miroslav Leov i Shkupit. Boks me menqëri demonstraj veterani i Trepqes me Mehmet Haxhani, zbrapse në momentet e duhura e godit e përherë kundërshtari ku zbulohoj. Edhe njëherë në brëmë Mehmet Haxhani dëshmoj se është teknik i përsosur i kalibrit të Bajram Hashanit, në asë një moment nuk ju rrezikua fitoria dhe dëshmoj se është boksiri më i mirë i kësaj skuadre. Kërralla ishë në intervenime të kustarit Leovë në këtë duel, pasi së të dytë boksërët të boksërën në një të redën të. Një partitë direkt në Gjanit, pasi në Koshe. Mehmet Haxhani është i lindur në vitin 1958, pra është 30 vjeçar. Me boks filloi të mirë prej vitit 1975, dhe më tash ka boksuar më tepër se 300 meçe. Kundërshtari i tij është i lindur në vitin 1954, deri tash ka boksuar 8 meçe. Rundi i tretë. Gjatë duelit të mbrojtshëm midis Haxhanit dhe Antit Tadiçit që po shikoni në ekranin tuaj, fitoi përshtypja sidomos në dy rundet e para se Haxhani nuk e përdori sa duhet grushtin në dorë së gjatë, mbase do ta dërmonte Tadiçin. Mirë po, pavarësisht nga ajo, boksi Haxhani u pëlqyen spektatorëve shumë dhe po shikoni gjatë tërë kohës unë doqë në bërë të dhe në muzikë. Jenë këtë qasë të fundit të duelit në kategorinë gjithë më belter, kundërshtar Mehmet Haxhani dhe Ante Tadiç. Dueli parë kvalifikues për plëtsimin në ligën e parë federative me distrepqës dhe me talcë të balekës.
për suksesin e arritur që Trepça do kampion i ligës. Ky federativ grupi i vogël merita të mbra ka pikërisht boksieri që po shikon në kanë tuaj boksieri në Gjani. I cili në qastin kër u larguan nga klubi trajnerë të Forevës dhe Kërgjeliu, Aj dhe Agim Hasani një kohë punuan në boksier në më dhe që të mos në ndërgjë të më të një të të një vrejtë interne për në më të Hasani në panëvoj. Dhe përfëndar të lejnë në të lejnë në gjithë në delta të në të shtë boksier në lejnë në të lejnë në gjithë. Me vendimin 20 të gjyqtarëve fitoi Agjani. Trepça pas këtij dueli kaloi në pasim rezultat 7-3. Pasën duelin në kategorinë welter, vërtet kundërshtari janë Agim Hasani dhe Dragan Vukovic. Ja këtë qasë të rundit të dytë. Fërishme fortër të Agim Hasani të cilë që në shtetë të shkurtër. Agimi ka grushtat të fortë dhe zakonisht përqendrohet në këto goditje. Shumë duele i ka fituar me nokaut, prandaj me sugjerimet e trajnerit të vetë Dragan Vukovic i Metalcit i iku luftës nga afërsia. Të shumë të në kohës a i iku në përrejnë. Mirë po, disa herë u potit nga hëne Hasani. Edhe ky, sigur se në meqi, midis Hadjani. Ta di që ishte një prej meqeve interesante në përshë. Dhe ishte një kësë në talëcë. Gjishtar në rinë është Viktor Blagic, në vazhdimit, që në për një vrejtje, interne, boksirë. Në talëcë në rinë Vukovic. Edhe një vrejtë, të një pasenë një vrejtje publike. Hasani në meqin në mërëmshëm kishte mjaft problem me këtë bokser që ta ndjek në për ringë, sepse i këtë duelit. Në rundën e dytë fitoi për shtypja se Agimi deshtë që të boksoj me lidhshmëri, që të pasojnë goditjet nga afërsia, goditje të lidhura. Mirë po ato atë nuk e bëri, pasi që si duke për të kryu brejtë, mos për goditje dytë fizike. Për fundaj, dytë dhe jenë përqasë të rëndit tretë, që të rëndit se Agim Letifi, e në vërtet Agim Hasani, edhe kësi kësë dhe Hadjani ka më tepër se 300 meqe, është të lindë në vitë 1958, të ndjekim në rëndit tretë.
se kujtohet në lojët olimpike në Moskë në vitin 1980, të njëjtin problem Teofilo Stevenson pat me boksierin tonë Vujkovicin, si kurse edhe Agim Hasani me Dragan Vukovicin, i cili gjithë njërë shtu ke ikur duelit me boksierin e Trepqes. Pa ishte këtë duelit, pa barabart. Ja kishte frigën në Dragan Vukovic, grushtit të fort të boksierit Mitrovicës, Agim Hasani. Përfundoi këtë duel në kategorinë welter, gjyqtarët Muhammed El Fare me vendimin unanim të tyre, Agim Hasani fitoi kundër Dragan Vukovicit. Kështu Trepqa kaloi në vesi në epërsi me rezultat 9-3. Pason tani duelin në kategorinë gjysmë të mesme, kundërshtarë janë Halit Ibrahimi i Trepqes dhe Dragan Tomašević i Dushemi. Halit Ibrahimi njëhet me goditit e fortë. Kjo është arma kryesore ti, mirë po ndranë nuk pati sukses. Në rëndin e parë, se disa goditje pati mjaftë probleme edhe me maskë, kështu që në vazhdim dhe jashtë të mirë për e të qasë të vështira, se dhe shmë një vëllitë, Makic, Tito Vradic, Dekorot, të nëmëroj bëksirit dhe Dedic, Dedicit, si mbeti tjetër, po që të dorëzoj meqin në rëndin e dytë, kështu. Trepqa, avansoj me rezultat 9-5. Po ndeshni tani qaste një prej dueleve ku shkombyen më së tepër në goditje, ku zhvilluan lufte madhe në kategorinë e mesme, Mehmet Simili pati për kundërshtar reprezentuesin shtetëror Zdravko Kostićin. Shikoni qaste nga rundi i dytë. Mehmet Simili, i cili tani është në knockdown, është treni vërtet, bokseri qëndrushëm, me atomin e fundit të Kostić, si Milja Rintit të qëllon të kundështarën, por Kostić që ja shikoni u dëshmurë se është me të drejtë reprezentu shtetërore. Këtë dhejnë jo të barabartë, u dëshë të ndërprej dhishtari në rëndë Gjorgje Beneshi të mërinë, pasi që me një fjallë u shkallnu boksiri Mitrovicës dhe goditit pa në një. Pa, pra kësej se pa vërshme për me talcin, shumë me rëndësi në këtë duelle, u bë pikës të kërën në gjësme të mesme, vazhdoj edhe në kërën në mesme, ku Zdravko Kostić e mundi Mehmet Simili.
qasë, të vështira për boksirën Mitrovicës, dhe fitore në fetëshme e Zdravko Kostićit, antarin të reprezentacion shtetrore. A, në dhe në shë, është të të uarë, të në dhe të meqë. Dhe pas kësaj fitore, rezultati, pas pra përfundimit të kategorisë së mesme, rezultati ishte 9-7 në të mirë të Trepçës. Të ndjekim të një qasë edhe nga duelin në kategorinë gjysmë të randë, kundërshtar ishin Fehmi Beka, i Trepçës dhe Nebojshari Jelić ishë reprezentuar sotror, antar i klubit të boksit me tavas të Valevës. U barazuar në 99, pasën duelin në kategorinë randë, Muzliukaj, Arsen Muzliukaj, pati për kundërshtarë Milivoj Petariqin. Boksiri i ri, Trepçës, të të qasë të mundi trete, Arsen Muzliukaj, që është korpulent, talent i rral, dhe se nga këj boksirë pritën rezultate dhe duele të mira. Po shtuën dhe preu se i tri hendjeve të bokserve në Mitrovicës, do të shikonim dhe një tret, e po ashtu dhe në dyrën dhe të kaluara, arrejnë të të leviste, si kur të boksen të në kategori më të lirë, e jo në kategori më të rënë më peshte bokserve më të përse të djetë në kilogram. Gjishtarë në ringë është Flamens, para shtimit. Rezultatë, para bartë, 99, patim meqit e mërëshëm, vendesim në Muzliukaj dhe Petarić. Por dalim nga boksirë Mitrovicës, Milivoj Petarić është më me përvoj, dheri tani ka 217 meqe, kurse Muzliukaj vetëm 17. Petarić i lindër vitë 1959, Arsen Muzliukaj në vitë 1960. Djalosh i 20 vjeçar, Arsen Muzliukaj, kënaqi spektatorët me boksin e demonstruar në kategorinë e rëndë. Edhe një të themë, ai dëshmoj se nga ky boksier mund të pritet rezultate të mira, dëshmoj se është talent, dhe se të me të du të punuar edhe më tepër në një shtë procesë. Pra boksere për Trepçës fituan meqin parë kvalifikues në ligën e parë kundër Metalcit në rezultat 11-9. Muzliukaj fitoi kundër Petariqit në vendim të gjyqtarit. Tani pasën dueli, kthimit pas një jave në Valletë. Në sajtë boksit që zhvillohet në Rëm, minatorët do ta kenë vështirë të vinë në ligën e parë. Mirë po në sport, çdo gjë është e mundshme. Prandaj dëshirojmë Trepçë të arrijë këtë sukses. Me kaq po ndajmë regjistrimin. Hit, hit.